shtëpi. Ti luaj në Bullgari, Shqipëri apo Kosovë. Do të jetë gjatë kësaj jave në Shqipëri, do të luaj tre takime, ku kujtojmë që përveç takimit me Teutën të vajtjes, le të themi do të luaj edhe të kthimit pra të ardhjes, do të luaj po në Pallatin e Sportit Ramazan Njala. Do ta luaj pikërisht ditën e premte, por mes këtyre dy takimeve do të ketë dhe një takim me Bashkimin e Prizrenit po në Durrës. Pra janë tre takime që i luan këtu. Më pas kalon pra në Kosovë, janë çdo thuajse çdo javë do të ketë një impenjim, por jo në Kazakistan, pasi tham, mes Bullgarisë, Kosovës, Shqipërisë, por dhe Maqedonisë. Le të shohim tashmë gati për të nisur ky takim. Javë e kupon i parë. Është ky ndërmarrim pra që nuk shkon deri në fund për Abramian. Pra kujtojmë që për sa i përket skuadrës së Teutës vijnë tashmë nga tre humbje në Ballkan Ligë, por ecuria është pozitive sepse deri tani ka tre fitore, tre humbje. Kujtojmë që vendin e parë aktualisht në Ballkan Ligë e ka pikërisht skuadra e Akademik Bulteks. Ka me 5 fitore, 3 humbje. Luajtur dy takime më tepër në fakt se Teuta. Ndërkohë Berore, skuadra bullgare është me 5 fitore, 0 humbje në vendin e dytë, Teuta në vendin e tretë pra me 3 fitore, 3 humbje. Bloko Tena më tej në vend të katërt me 3 fitore, 1 humbje. Kozhuk e Maqedonisë me 1 fitore, 4 humbje në vend të 5, Bashkim Prizren në vend të 6 me 1 fitore, 4 humbje dhe Barçiati Rusi Shpan me 0 fitore dhe tre humbje. Kujtojmë që për sa i përket këtij grupi të skuadrave që marrin pjesë këtë vit në Ballkan Ligë, është larguar vetëm një javë më parë skuadra e Prishtinës, duke qenë se impenjimet e saj në FIBA Europe Cup nuk kanë lejuar pra që të ketë një pjesëmarrje të rregullt pra në Ballkan Ligë mes kampionatit dhe FIBA Europe Cup. Një kalendari ngjeshur dhe kështu kanë vendosur të heqin dorë tashmë figurisht nga Ballkan Liga. Le të shohim tashmë sulmin e Teutës me Kops. Dhe po që ka një faull sulm nëse duket. Kujtojmë që treshja e gjykimit sot është një treshje nga Greqia. Dimitrios Bitis është gjyqtari i parë, ndërkohë Konstantinos Senitakis gjyqtari i dytë dhe Diamantis Lortos është gjyqtari i tretë. Pra një treshe e cila vjen nga Greqia për herë të parë, në fakt një treshe gjyqtare nga Greqia në Durrës apo në fakt do të thuaj edhe nga Vjetra edhe në Tiranë. Ja të kemi gjuar saktë. Saktë, është kosh i parë pra për skuadrën kazake, realizuar pikërisht Abramian, ndërkohë që ka një faull. Është një faull pikërisht në dëm të CJ Wilson, po vetë nis nga Viansore. E shohim pra atë një herë momentin e pakmbar, megjithatë rikthehemi edhe një herë tek loja. Shohim tashmë Wilson. Ndërkohë që na golli. Dhe rezultati është 2-3 u veç për skuadra kazake. Koshi i Rregu. Ndërkohë ka vjedhur topin Lasku, avancon përpara. Shoj pasi, shumë i bukur i Laskut. E ka parë se në godë në aty të vetën, o skoshi, afti një i lasë, në kohë që ka një falë, një në sunë pak në parë, në komin të vetë, në kohë shumë një nësot, prega fundi, duke në mëndër fundi të shpikër ishtë nga vletë një Ivanov, kujtojmë që skuadra kazake ka uthuar jo me skuadrën e plot, në të takim, janë disa ndryshime, sepse kujtojmë që në fundë të vjetorit, me afrimet që janë bërë në fund vjetorit, kjo skuadrë numëron të 6 lojtarë të huaj, me styre dy rusë, një Amerikan, një Armen, një Malazez dhe një Ukrajinas, por nuk është e plot skuadra. Ka disa ndryshime. Shohim ndërko. Wilson. Ndërko që ka një fa, që do qoftë shumë fair play nga mbrojtës i ti, pikërisht Aragan Abramian. Pra duket se është faulli i dytë për organizatorin e skuadrës kazake. Dhe shpejtësi tashmë. Ja, një pas inzituar nga
kit janë. E kështu i takon edhe njerë skuadrës të Udës. Wilson. Shumë të shkët gori, atë të sena gori. Ka dublim, nërko që hape dhe njerë të Wilson. Pasit e këtos. Ja, bukur fintja. Unë mund kishtë e pasurë, si në qëtë që se në gole me vetë të bënda bend, a rinë që nojë në rastin e dytë. Në qëmë të ashtë në 3 plus të utët. Nërko, të edhe të traun tjetër, vjetë dhe kosh nga Ivanov. E ka harruar disi mbrojtja jonë. 6 me 5. Udejsh me një pik të uta. Interesante. Gjithmonë në ndjekin të fosët të utë. Parë, blokë e pasë me sëra goli. Shonda, me shpeci, gjore ja, shpete këveqo. Shko pasë të Wilson. Shonë Wilson, pasë blokët. Kalon nga djadën, nërkoj që pasot e këveqo. Edhe i blok nga Kops. Nërkoj që aty poshtë. Gjuhetja, ka falë. Do të ketë dy gjuhet e tjera. Dy gjuhet e tjera. Ja, dhe njerë markimi Ivanov, shumë afër. Një dorë në trupin e Kops. Një dorë lartë. Këtë ka përpra që të ashtyme. Dorën e majtë, do shojnë gjuhetën e mirë të parë, 7-5, u dhejshë të uta. Dhejmë që për trenerin e Arisë, Vek Vakars është leshja e parë zhurtare në këtë skuadë, është pikërisht sot në durës. 8-8 ka rezultati. Ivanov, gjuhetë e ti, në për tërë, Militarë është të pjarë që i sëpare, sepse mbrojnë e odë ndo është të nuk të ndihë këtë dhe jazone, se të nukë që ofëtë të këtë njështë i takon të jetë të uvës. Kopes. Edhe Wilson. Organizon të një Wilson, një shese si shkëmben dy ansorët, bukur në vizja, pasi shumë një nga të tek njështë e në gollit. Në të shumë shtejnë Ivanov dhe një, dhe në fundë është blokuar. Këtë dhe falë faktë nga stoli skuadrës kazake. Peqo. Shohem, në sëra gollë. Ndërko Goreja, që fëllimi shumë i mirë. Ndërko që Wilson, o, pasi, shumë i bukur. Nuk vjen të oshë nga Peqo. Por që argëllimi ishte vërtet model në këtë aksion të Tahutës. Sepse kemë parë në fazën e parë një Teut e cila bazohi më tepër të kloje 1-1. Ndërkohë që pamë një aksion ku rënda tyre 20 sekundave që pamë, rrëth 8-9 pasive. Shohem, nësën e gollë. Me tabel realizohë, është pika e ti e 6, e këto 10 pikë të Teutës. Ja dhe gjojnë e ti. Në ka një shërojë, nësën e gollë, me këto me tabel, niset Wilson. Shpet lojë nga 2 akrat. Në të vërtimi, Ivoreas, Luka Fkao. E në pas ka dalë jashtë, dakon që në pozicion se ka Arkadi. Ishtë në vërtimi, kërë ishtë nga Utegen. E në pas Ivanov e ka shkuar. Wilson, dhe Kopes. E në vërtimi ti. Shkoni qëfar kërtoni Kopes. Me atë kërësitin e ditë fëmqishëm. Kërësitin e ditë fëmqishëm. Kërësitin e ditë fëmqishëm. Si të qofë ka arritu të shënoj, jemi në plus 5 të shkote e uta. Ivanov. Kajkullimi, të në hendoga në pas blogu. Dhe në fakt, sakt të ka shkuar Abramia. Në skem që ka shkuar dherë në fund sakt. 12 me lërë. Wilson. Ja dhe mërtimi ti. Ja dhe doshi Wilson. Por është një shumë i zakon të të utën. Që e djekë shpetë, dhe përfundon e lojë një mëndë. Dhe Bakic, pasja të Ivanov, ja i përja vërtet probleme. Përja vërtet probleme të utës Ivanov, mësë shumë di brënda, në zonë. Edhe të tentonë edhe nga jashtë zonë. Shërë Kops, në kështë bëtë gati dhe ndrimi parë të këtë skuadre e
Bashkia Tiru. Në tënë që është Amerikani si gardo dhe dyja më parë në skuadrë, ja bët gatë tani këtë në lojë, pikërisht Malik Dixon, këtë tani në lojë, Malik Dixon, dhe ndronë në Utegen, në tënë që është 20 vjeqë, është një rëtari si gardo direkt nga kolegji, aktualisht pra në fazën e parë ka luetur në kampionatin e kolegjeve Community College dhe ka patur një përqindje dhe një mesatar shumë mirë, rreth 16 pikë për ndeshje. Edhe për të është ndeshja e parë zyrtare me panelën e Bashkia Tiru. Shohim tash. Nilsson. Ndërkohë që zyrtari ka ndaluar lojën. Duke ka patur një problem tek sekondat. Ka patur një problem tek sekondat, tek kronometri. Kërkon që sekondat e sulmit të dëhutës të jenë 17. 17 sekonda. Tash me gjithë shka është në regull dhe do të rifilloj dhe njërë loja. Dhe njërë Kopes. Wilson. Sena Goli. E kërkon Kopes poshtë, ja dhe gjuajtja. E sakë për tre, Ramzon Gorea. Dhe diferenca dhe njështë në plus 6 për të utët. Edhe një Abramian. Njështë asa më futuri, Malik Dixon gjuajtë, sakë. Sakë. Dhe një gjuajtë në para i ka shruar Malik Dixon. Kërkon dhe Kopes. Shkon drejt fundit e mbron Ivanov. Ndërkohë me forcë drejt fundit, Isak Çënon e ka dhe një gjuajtje të vjetër. Shumë i fort fizikisht, ka marrë një përplasje, nuk e ka humbur ekuilibrin dhe ka çuar deri në fund, e ka shuar, kështu 19 me 13. Ja dhe një momenti. Është kosh edhe një gjuajtje e lirë. Kështu Ivanov shkakton fallin e tij të parë. Edhe gjuajtja e lirë e Çënon. Shëron Erik Kopp pas blokët, veç kënë dërën fund. Shumë si një bloku lartë, po edhe ndoshtë një... Mos më veç aty në mbrojtje mes lojtarëve të Teutës. Në kohë që luan të një Teuta me rom lartë. Shohim pasin të Kopës që përpiqet pasin të Gorea. Nuk shënon. Ka martëm të abel Ivano. Bas Gorea, shumë një një. Abramian, gjuën për tre, nuk e shkuar, nga marrë një Gorea. Pasit e Wilson, viset. Wilson, shumë i shpet, shumë i shpet. Në fund gjuën, dhe në fatë e ka shkuar, në trajektore shumë të lartë, në pikën më të lartë të abeles. Shohim pak i nervozuar trajneri letonezi Bashkia Tiru, sepse ka kërkuar pak më parë një pushim, pikërisht në momentin që... Ndërkohë që do të anulloj, ka insistuar që të anulloj, të pushim si dhe qovë gjyqtari, me qënë se është kërkuar në tavrinë gjyqtaris, e ka akorduar. Letë Bashkia Tiru, ndërkohë që sulmin e ka të uda, shojmë me Wilson, dy bloqet një pas njëshme për Gorean, por topin e merë pikërisht Shestani sa po futur. Gorea, Kopes... Kërësër e gollë kërkom, zërë vëndat të poshtë, Kopes dhe përton vetë, a bjashtë, nukë që nuk ka sekonda, nuk ka ko, nuk ka ko, kërështë që në par regull, është digjuar se re, edhe trajneri i Teutës, Mijo Drag, Valetic, të një tepër i nervozuar, sepse janë vënuar shumë, duhet kështë e gjuar në më shpetë, në është shumë, që të qofë, Abramian. Pas blokë nga Ivanov. Jare gjojnë ati, nuk e rinë shumër për 3, Abramian e ka marrë topin në pasu se nga gollë, ka ndërhyrë dhe gjuar, po nuk ka falë, ndërkoj që vete merë dhe le për kore edhe më pasu Wilson, 25 sekundet dhe putin periodës parë. Shohë Wilson, Gorea, e tini e le dhe një për Shestani, nuk ka shumë po, 6 sekonda, Wilson, 3 sekonda, dhe ja, tjetër topi humbur, janë 2 rjesht për të utën, tani në limit të sekondave. Abramian.
Ka për fatin e Dhautës është ai aty në mbrojtje që bllokon. Për mbrojtjen, duke thënë që ndihmoni më tepër në mbrojtje dhe flisni në mbrojtje, ndërkohë që në sulm duhet të jeni topi, do të jetë pikërisht për Barsia Tiru. Ka pikërisht Abramian. Paka pak edhe njerëzit janë shkuar në sallë. Do ja vi Gjulia në Kapian, nuk arritur shënojë ndërkohë që ka marrë topin në sera golli, një tjetër top në tabelë nga ana e tij Wilson. Wilson e cili bukur e ka kaluar këndër shtarin e ti me këtë flokin. Ka realizuar e ka quar tashme në plus 9 e hudën 24-15. Dhe një Abramian Ivanov Bakic ka dëshirë pasoj pasit e Ivanov kombinimi shumë bukur. Ka arritur të realizohet dhe njërë Abramian dhe ja ku jemi dhe njërë në 7 pik diferencë. Që ka faul në mendër fundit në depërtimin e Wilson. Është shumë interesante e gjithë faza e parë, por edhe tani kjo ndeshje e parë le të themi e fazës së dytë për CJ Wilson. Kemi ndoshta në kampionatin shqiptar një ecuri të tij me ulje ngritje, por kemi një shpërthim gjithmonë çdo ndeshje në Balkan League. Shohim tashmë të gjuetën e dytë lirë. Realizon 1 nga 2, diferenca tani me 8 pikë, ndërkohë që kemi një ndrim, do t'ulet Bakic, në lojë është Kolizov. Në lojë pra Ibrahim Kolizov. Nuk ka prekur shumë shtonin, në fakt skuadra kazake, mos ka bëjt 2 ndrime ka bërë. Bukur pasim! Edhe koshë në pas Ivanov, pasi Dixon e ka gjetur shumë pasër të vetëm aty, po shkonë, shikoni dhe njërë pas blokët. Shikoni se si ka qenë, ka ardhur me një kovo nes, kopes, që ka detyruar që di shkaktoj falë nga pasë pa nevojshëm, se Ivanov po shkonë drejt gjithës, si që dhe vetë nga rkonë vetëm, po jetë dhe një gjuarë të njërë. Që e shënon Ivanov dhe diferencën e ullë të një në 6 pikë. Stani Wilson Gorea e njërë gjuhetja nuk arin që nëjë kopës ma kjetër shpejt Gorea e Kazak e njërë sa për kudëri por pasi shpejt për Abramian nuk gjuha një me një e di që është shpejt për ty që të pofitur në shpejtje ti. Në gjithë dhe për trebër pas e ka duar nga Arkadi Mërkatajan. Nuk arin që noj 25-20 pra. Qonë, ka marrë një Wilson që mbrojt gjatë gjithë tos nga Kolizov. Në shkoni sa i shpetasht e ka falë në fund. E shumë interesant sepse në gjithë shumë kërkon të shënoj vetë, kërkon të depërtoj edhe ku nuk shënon i merë falë të nështarve jasin e këtë rast. Shënë dhe ringa via fundore. Kopes. O, për kalimi Wilson mes 2 vetëve, në fund nuk arin shënoj. Po Abramian. Shumë interesant, shumë interesant e organizatori. Barsia Tiru. Në kohë, ja, o, blokë një poshkosh. E ka kaluar traktor më të lartë. Logu ishte i bukur i Kobës. Në rria fundore tashmë, do të kemi një ndrime sa duket. Do të kune tashmë Klimov, është kapiteni i skuadrës. Do të ullet Ivanov, ka luetur minuta shumë intensive. Dhe tani aktivizohet Dimitri Klimov, është kapiteni i kësaj skuadrë. Ndrohet ndërko Ivanov, 12 minuta me shumë intensitet, shënon, edhe mbron, kopës nuk është e letë, sepse duhet bëj shumë në të dy repartet. Gurea. Gurea Wilson, nuk ka dy veta për balë. Gurea. Nuk se nga golli,
Nuk ka me libër kërkon dhe falat e kështari. Malik Dikson. Dhe bërë apësikur gjuhet e Mëngjerasi. Qëtu bërë? Sa dy gjuhet e dy kosha. Plus dhe asisti pak në parë për Ivanov. Është mdeqa ti e parë. Duket që është me një farë ndroje 20 vjeçari, por ato 2-3 gjëra që ka marrë përsipër ka bërë mirë që Stani. Elegant, elegant në këtë lëvizje të përtim të tim. Dhe çon edhe një në plus 4 tani te Udhën. Është një mini parcial në temi i Barsi e Tirus, sepse pak më parë kujtëm që po shkonte drejt 10 pik dhe avantaj shkoj maksimalisht në 9 pik plus skuadra e Teurës. Në vazhë tani diferenca është 27-25, pra është rezultati këtë Malik Dikson. E gjojtë Abramian, Enzi Tuga, një për sak, në vërën që gjithari kanë ndalua lojën, nuk është kosh i regull. Pra rezultati mbetet kështu, 27-25. Dhe është kërkuar pushim pikërisht nga Teuta, sepse diferenca është... Pia Wilson. Ndërkohë që në fund ja kujton edhe faktin e protestave ndaj gjyqtarëve, thonë që nuk duhet të flisim pra sepse deri diku Kopës ndoshta 2-3 herë ka kërkuar faull gjyqtarit, kështu që sidoqoftë le të shohim asumin e radhës tashmë Poliskov. Ndoshta mund të ishte hapa, sidoqoftë ishte Kimo, pra edhe një Abramian. Nga të bloku Abramian, që të të ka dali ashtë. Në edhe mirë këtu e Gorea, si që nja ka mbyllur në fund dëvërtimin në organizatorit. Shuarën të shkënë, dhja fundore. Në shkënë të këtë Dikson, në shkënë të Konisko, Gjuhetja. Në verinë shënë, në regodë tjetër, Tom Gabel. E ka marrë të shkënë. Edhe mirë Wilson. Që ka ndaluar tribunin, nuk para e bën të edhe njërë të kështani dhe fal finale ndrohet Abramian, filloj shtyre edhe njërë Bojan Bakic. Shohem tash me Wilson, zërkoj Senagoli, është pak ljarë këmë po gjuën vetë, sak sak i Senagoli të dy qëndrat edhe Kobës dhe sidomos i Senagoli janë duke i dhënë pikë të Udhës. Në shkëtë është plus 4 25. Kapiteni Pesa e humë e ekuilibri në fund edhe Klimov pra ka shkëtuar hapa, duke i dhënë edhe njërë topin të Udhës. Ja dhe një momenti tu ishe ku do në të bëndë një finë me pas edhe këtesën, aty ka umbur dhe ekuilibri. Ty dhe qofë Shestani, Gorea, Wilson, shtetë që stane dhe pas gjuhet e Goreas për tre. Në të marrë të nda bejt, një shtë gjitharë e Armen, më këtë janë. Një të Bakic, në shtetë, e më fjarë, e më fjarë, pasin, në të në fatë e temë të kapitelit. Nuk arim shënohet Klimov. Shestani do kemi një ndrim të një tek Barsia Tiru. Periode 2 është më e gjallë në temi me ndrimet tek skuadra kazake. Senagoli, Senagoli që kërkon hapsirë dhe gjuan vetë në fund, nuk arritë shënohet. Kërkon faull sërish tek gjyqtari. Kërkon Shkov, Malik Dikson pasin aty për qarkullimi dhe sa vjen dhe gjuajt e sakë. Realizohet sa radhe Klimov dhe diferenca është ullur në 2 pik pra të nërë miq, 29-27. Shoj, Wilson, Gorea, Shestani, Husena Gez, del jasht, tek Gorea, që dhe përton, metër majtë, realizon. Realizon, një mbrojtje këtu, disi inaktive duke Gorea, duke e quar të shmojnë në plus 4. Kluaj me një skuadrë më shtatë shkurëtër, skuadrë e Teutës. Dikson, në rëzën të vërtini, ja dhe ka një të shtyrë, nga Hamadi, sa dhe fërdo. Ka një të shtyrë drejtë Klimovit,
kështu që është faul, dhe është faul i katërt si skuadër e Teutës, pra nuk hyn ende në bonus. Ndërkohë tani nga via fundore dhe njëherë me 14 sekonda një shumë i kazakëve. Ndodje që qëndron shumë afër lojtarës se cili pra është specialist, si të qoftë Bakic. Pas blokut, Bakic gjuan vetë, nuk ka shënuar. Ja, ka marr Hamati. Bukur pasi. Mirë për në fund, shumë i shpejt Dixon. Ja ka larguar nga duart momentin e fundit Kopës. Dhe Tomi do të jetë njëri të hutë, sepse ka dalë jashtë. Por dy tre pasime shumë të shpejta brenda pak sekondash. Dhe në fakt Tomi shkoi nga koshi në kosh. Shohim tash Shestan. Pak se 3 minuta. Ka tjetër faul. Edhe për Varsia Tiru, pra si skuadër është personali i katërt, por i pari për kapiteni Klimov. Ndërkohë që Wilson luan një me një faul. Tani do shkoj në vijën e gjuhëve të lira. Është fauli i dytë për Konizov. Ja dhe një moment i mbajtje, pra mbajtje që i ka bërë. I ka vënë në fakt trajneri letonez një lojtar 7 shkurtër sa që është Wilson, sepse i ka për probleme e depërtimit e ti, ja ka druar 2-3 herë në fakt në mbrojtjen. Mirë po shumë i shpet në lojnë një me një, dhe shumë i shpet në havin e parë në start, sa po njësët pra të depërtoj, në havin e parë shumë i shpet, aty i lëmbrava në mbrojtjen e ti. Dhe arim pra të kryo ato e përsi numerike bërë në rezonë. Duke shruar 1-2, tani shkon në plus 5 të uta, 32-27. Konizov, Ivanov, Bakic që gjuaj për 3, sak realizon, Iago është dhe njerë në 2 pik tashmë diferenca, Hamati, oh, hapa, hapa nga Hamati, kërkon pushim, Baletic të rajnerit e otës, kërkon pushim, sepse pikërisht 2-3 herë gjatë se periode është momenti që të utë ndoshtë atë shkëpë. Për mbrojtjen, juve nuk ju pëlqen kontakti, i thot ai. Ka të rreshur vëmendjen pra për një ashpërsi që duhet të jetë pak më e madhe, që mos brenda në zonë. Shohim tani Ivanov. Ja, ka gjuar edhe 3. Shkon në fund të tabelës që e zotroni se regolli është stali shep përpara. Nuk ka pasur dot Hamati se është i mbuluar, ndërkohë Wilson e kërkon tani Hamati. As Wilson duket nuk ja pason dot. Ndërkohë ka Hamati e çon bukur në cep, ku është Kopës dhe gjyqtari thot hapa. Gjyqtari thot hapa. Jetër shumë i humbur që do të thotë se i takon edhe një herë, ja edhe një herë nisja pra për ta parë edhe një herë përsëritur. I takon edhe një herë skuadrës kazake. 1 minutë 40 sekonda nga kjo periudhë e dytë. Ja pra edhe një herë nisja që tregon për hapat e Kopës. Ivanov, Bakic, po Klimov, a bugur të këtë Konizov, dhe në punë, dhe përgjim të një sakë, 4 vera e prekin Kopin, njëri pas tjetrit, pasim, shkarkim, dëvërtim, dhe sëri shkarkim e në fund, dëvërtimi Konizov e siel poshin duke quar tani në 32-32, Wilson, ja dhe gjuatja, e Shestanit, ka pau, 3 gjuat e tjera, shumë pozitive kjo për Teutën, sepse ka tani 3 gjuhët e lira, 1 minutë e 7 sekonda nga periudha e dytë, është falli i Bakic, pra është një fall, një ndërhyrje tek dora e Shestanit gjatë ose pas gjuhëtjes, dhe kjo ja jep fall, sepse ka prishur pra drejtimin apo trajektorin e topit e gjuhëtjes, shtu që 3 gjuhët e lira janë bonus, vërdet bonus, shojmë, 2-2, shkojmë dhe të tretën, ndërko që po bëtë gati dhe një ndrim, do tjetë Beqo, gati për të një loj. Shkojmë kusht do t'ullet. Ashtë njëri dhe sën nga qëndrat. 3-3 Shestani, një atë një shkodrani, arin të realizoj, duke qurë në plus 3, do t'ullet Wilson. Minuti fundin për minuta pandër prejë, kështu që e ullë, e për të ndërko Bakic. Dhe të vijasht, e duhet më shpeta një Dixon, Konizov, gjuajtja, e sa. E sa, barazon.
Para zonë, po një zonë, dhe jemi 35-35, 20 sekundet e fundit se periodet dytë. Shumë interesantë dhe bugur ndeshja sot. Bloku i Kopës, që stani ka ndalur tribimin, pasin të Kamati, i cili do të pasin të Kopës. Ndërko që merë për sipër sepse ka 5 sekonda, aty poshtë Kamati. Fantastik, fantastik, dhe që fa e lukta aty poshtë poshtë të lukta vetë. Dixon. Dhe përtonaj. Dhe ka fal. Dhe ka fal. Do të ketë dy gjëra të tjera tashmë. Malik Dixon është me plus 2 kujtojmë. Dhe ka që ka i problem treneri Anis Beg Vagars për shkakun e pushimit. Sepse kishte kërkuar pak më parë një pushim sa duket. Tani ullet Beqo dhe rikthehet Wilson, sepse ka dhe 12 sekonda dhe të uta e ka dhe një sumbra pas këtyre gjojnëve tjera. Ndërko ullet edhe Bakic, në lojë është edhe njërë Utegen për ekipin e Barsi. Në shërën tani gjojnë edhe një dhe veçarit, ndërko dhe një ndrimit dyri do të bëhet, nësë atëme për këtë 12 sekonda. Ndrimit që a i bëjnë nga pra ekipin i Barsi e një dhe vetëm për mbrojnën tani. Parën pra ka humbur Malik Dixon, shohën të dytën. Në realizohën një nga dy. Ndërko ja dhe ndrimi, ullet kërgisht Klimov, kapiteni. Êshtë më të dhe një në këptarian. Ndërkoj që jemi në 10 sekundën e fundit. Kësa e periode, Wilson. Po da luaj një me një, si shpën gjithmonë. Një po të vërdojnë të kështani, pasi të kopës që ka rëshkutë në momentën e fundit dhe ja kërë gjuaj dhe nga mesi fushës. Ka faun nga Wilson. Do të ketë dy gjuaj dhe hira të shmë. Dhe për tini, dhe të që kamer në të rëgonë 0 sekonda. Edhe këti, nuk këtë diqka në pak për të debatuar, si të në pak që mund të 0 sekonda. Dhe asë që ka një që gjuaj dhe në zonë. Një po, është dëmë të faun. E para, Jojsa, Jojsa, gara për tiko e po në punë, e dinë mos mirë. 37-36 për të ukan, është vetë në pjesa pa, që të qatë në rëmishë. Një në baron për veqa, por një pikë është një pikë. E, një të dyja, një të dyja, shko në qëmarë bëm presionit për tiko, një të dyja, kërë i zonë. E, burë, ka vërdetë. I hundë të dyja dhe mbyllë pjesa e pare ndeshjes 37-36. Teuta udhëheq. Kontestueshëm. Se pak të me tabel në pam që përmetet të regon të 0 sekonda dhe u dha një faul të si dhe qoftë për fatin e skuadrës e Teutës. Asi nga 2 gjuhet e tjera nuk është një dhe gjithë shka pra mbeti si që ishte në rezultat. Shohem dhe shka ka njësur me Wilson, Kopez, Juan, Sak. Sak. Êshtë interesantë, është interesantë në rëturës, shfarë do të temperaturët këtë, njerëzit duke praktisi skuadrën, janë në salë, dhe ja dhe gjojnë, ja dhe barazimi, ja dhe barazimi, sa shumë mund për shënuar pikë, një për sajtë në edhe marim, dhe ja ku barazot, anë 39-39, së nga gollë. Kopës, Wilson, edhe e Kopës, përbalë Ivanov, në një nëtarë vëtë një dhe pjesë të parë. Thet, buko, dhe në funksionë, në funksionë, në pak parë dhe në zhërë në poshë e fitë momentin e fundit dhe kështu shkollë plus 2 të shpër, të uta 21-39. Shkollë të shpër. Abramjan, i tiri është kërë në lojë në formacion, undrua në mesin për edhës ditë sepse pësoj të arritit tre personale, kështu rezikonde dhe undrua. Mirko Jaku, sa për ka shnuar dhe ka quar një njërë i barazim deshit. Shohet, Lohu Kopesit që shestani, do shë dhe përtonë në mirë, për ka një vjedhe nga Abramjan. Dhe në fund, Wilson! E ka blokuar! Tomi të kohë njërë, barësia të rusëm që ka talë jash, moment shumë i bukur kjo. Ja dhe njërë për sëritja. Shikoni sa ka kërcyre momentin e fundit. Shikoni sa shpejt. Vërdet është 7 shkurte, por
ka anën e tij atletike që karakterizon, siç është i shpejtë lojë ashtu të kërcen fuqishëm. Ja ka bërë një bllok që është shumë i rëndësishëm moralisht për skuadrën e Teutës, sepse nuk ka lejuar që Barsia deri të kalojë në avantazh dhe mbetet ende i barabartë. 41-41, 10 sekonda mbeten, ndërkohë që 2 nga 3 gjyqtarët grek po diskutojnë me njëri tjetrin dhe sulmi takon dhe njëra atyre. Por me 18 sekonda. Ja dhe vjedhja është stanë edhe për një moment, por të rëkatali jashtë. Dhe të një moment shumë i bukur, bloku i Wilsonit. Pak më parë, kjo është dhe vjedhja është stanë, interceptimit. Shumë dhe Abramian. Ja dhe gjithë bëshë të pasjëshme. Por e mërë dhe njërë Abramian. Ndërko që pasi ka bukur, përfitojnë njësi dhe ja, kopës pasin të Korea që shkonë dhe fundit. Realizone që në plus 2 tani të urën 23-21 një kundër shumë nga të një me Skopes edhe Goreas në rekoj që momentin e fundit ka një top që shumë shpejt tek Ivanov mirë po mbrojt e kanë qenë dhe njërë topin jash i takon sërit skuadrës Kazake ka 20 sekonda kësë shumë në tyre nga via fundore në mbëdosur në një form rombi një blok që ta marë topin Bakic dhe ka një falë në pa top. Ka një falë edhe njërë topi do tjetë poshtë në vijën fundore. Shumë interesanta dhe me shumë emocion. Shumë Abramian, bloku lartë Ivanov. Abramian i cili futet dhe më pas të rriqet vetë, sakt, shënon për dy. Në ndoj që me zëndukat është i dëmtuar një nga lojtarët. Falë, falë. Fal ka dëmtim me sa duket UTG-n, detyrohet të shkaktoj vet ai fal. Ka dëmtim në kavilje, kështu që ndrohet pas fallit që e shkakton vet, vetëm për të ndaluar lojën. Dhe është pikërisht Malik Dixon. I tiri është futur në vend atij. Do të thotë edhe Diego tashmë qoftë edhe ai Teutës afrohet për të dhënë ndihmën e parë në këtë dëmtim në kavilje. Si dhe qoftë dhe ka Goreci, dhe të në thonë tani të gjuhë në përkërën, nuk ka rinë shirojë, ama Ivanov me shpejtësi. Abramian. Ivanov, ja dhe gjuhë të për tre, nuk shënon, në rekoj ka marë Malik Dixon, fakt e i kishtë shkilur vijen dhe trajneri i të udhës Baletic, ja ka kërkuar këtë gjyqtarë dhe ka të drejtë, sepse Dixon nuk kishte topin në zotrim, kishte shkelur dhe vijen, pra ishte jashtë. Sidoqoftë kanë shënuar me Bakic dhe tashmë kalon në avantazh për herë të parë në këtë ndeshje skuadra kazake me 2 pikë. 45-43. Edhe gjueta. Barazon, Barazon Wilson. CJ Wilson. Barabart. Tashmë ndeshja, luposurin e kanë kazakët me Abramian. Ja, dhe vërtimi ti është i pandaqim, sot. Është një armë shumë e fort e ekipit kundështar. Dhe shumë e vështirë për mbrojtjen e Teutës për ta blokuar me shpejtësinë që ka. Ja, dhe gjuhët e kopës, sakt. Sakt. Edhe njëre barabar, 27-27. Abramian. Dalona i pason të Malik Dixon. Shpej pasën të ashtu të mërë këtë janë. Verit realizohet mirë për e merë vetë topin. Në gjerë dhe njërë jashtë. Ja dhe gjuhet e Bakic. Shënon për 3 dhe shkon në plus 3 në këto momente. Bakësia të ju. 50-27. Shëstani. Ja dhe gjuhet e ti për 3. Mëndohet për azoj, nuk e del. Shumë të ashtu. Malik Dixon. Baritic i fletë Shestani si që duhet vazhdojnë dhe skema si pas ti se që ne jemi këtu pra në salë dhe shojmë dhe digjëm dhe në atë që para i kërkon por duke të kemi një ndrim ku të futet Irish Lasku që ka që në periodën e parë që është ndruar dhe nuk është aktivizuar më për shkak të falave që i shkaktoj shumë shpejt. Kërë ndrojët Wilson me sa duket dhe Lasku në lojë. Ndrojët Wilson
5 minuta nga tania kjo periode tret. Shonde roja dhe gjuetja. Në këtë janë, nuk arin të realizojnë, ndërko që e ka marrë të shumë Ljasko. Shumë minuta që pushon, e ti pa kërbe, faul dhe Ljasko. Faul dhe Ljasko. Kus problem për vetë Ljasko, pra që hynë pas shumë minuta, sepse me këto temperaturat ujtë që janë, ndërko që nuk kemi ndrim, sepse është me 4 personali dhe është me Abramian dhe ndrohet. Me 4 personale, kështu që rrezikon, ndrohet dhe rikthehet edhe njëri në lojë, Polizov. Shohim dashkë Popes. Kemi deri këtu edhe mirë për Kaurin, sepse Abramian ishte i papërmbajtshëm tani në periudhën e tretë, po shtonte shumë. Lasu sapo ka shtuar e ka humbur diferenca në një pikë. Dixon. Në kapjan. Filluan një me një, e me Krau, fintja, gjuhetja, kosh i thot, jo, nuk është i sak, nuk është i regull, ka hapa. Ka hapa, sepse ka njështë të rafshën dhe ka ndaluar me dy këmë, kjo e ka bërë pra që, shkaktoj hapa. Shohen, marë valizimin Lasku. Se në gollin lartë me topin, e në për Shestanin. Në kërë që putë të poshë, se në gollin që duha një me një, bukër pasi, oh, një. Shoshim fund nga Lasku. Ishte kombinimi mirë. Bakic. Bakic. Ishte si e shanë zonën. Mirë, po ka gabuar në pasim në fund. Në një pikë veç dhe një shkuadra e Barsi. Shikoni se sa let ka depërtuar. Vetëm se në fund ka pasuar keq. Edhe një Urea. Tek Shestani. Kërë një pas pide. Gjerë dhe njerë jashtë. Se ishë Shestani. Në do të ndalën ljojë, se që ka një falë gjatë dhe vërdimit Shestani. Falë i dytë si skuadrë për ekipin e Barsia dhe rrugë gjatë sa periode. Pra e ende nuk ka gjuhetje. Në falët në aksione si me në fushë, jo në gjuhetje. Që njësë nga vje fundore, e ka topin Kopes. Shestani. Kopes, Leverton, ka dy veta për balë. Ja dhe vjen gjuhetja, ku ka ndoshtë në kontakt të Klasku. Si dhe qërë që se në vendë blokohet. Kërkon balë. Në kohë që gjyqtarë ka ndaluar lojën, ka një falë nga Klasku. Mirë po, në farë mënyrët bën një parlamërim ndoshtë dhe për Hysena Gondë, po dhe për trajnerin e Barsia të rrë. Ja dhe njërë momentin. Ky është momenti, ja dhe reagimi Hysena Gondit për këtë ndalim që ndoshta kishte edhe kontakt aty tek dora. Elik Dixon, ja dhe gjuhet e tij. Nuk arrin të shënoj, kështu që mbetet rezultati pa ndryshuar me një pikë. Ka momente ku të dy skuadrat shënojnë çdo sim dhe ka momente si tani që kanë secili nga tre aksione që nuk shënojnë. Stani. Kopes, do të tani 1-1. Por e lë topin te Korea, ja jep një Kopes, Leverton në fund. Jo kora, por e vetë jashtë, i ka konë të udhës me 4 sekonda. Më shumë zjarë për të mërë. Më shumë zjarë, se dhe të dy skuadrat do mbëjnë ashtër, po më plasën. Po shkatojnë do shumë të falë. Se stanë, nuk ka ko, vënohet. Vënohet. Dy veta i shikojnë që stanë dhe ledzojnë mirë pra. Mbrojtja e Barsisë çfarë do të bënte Teuta dhe e bllokojnë pikërisht Shestani që do të gjuante. Tani ndrohet ai. Ja dhe një, shikoni, shkojnë dy veta. Madje edhe tre, ndoshta. Dhe pas shkaktuar faull e bllokojnë. Kështu që tani mbetet 3 minuta. Edhe një Bakic. 3 minuta pra nga periudha e tretë. Bakic pas bllokit. Polizov, dhe vërtimi, në gjerë jashtë. Në këtë janë, nuk e një, Malik Dixon me këtë zhytje. Realizohet e shonë plus 3, tashmë. Në jashtë, mbrojtja ka prekur e fundit. I takon dhe njerë të utës me 7-10 sekonda, që konë dhe njerë zhytjen e Malik Dixon në ajer. E ka marrë topi dhe ka zhytur.
ja dhe një regjia në jep në dy këndet ndryshme, vërtet e bukur ka përsëritje e fundit. Shohim tani. Kopes. Wilson. Ja dhe gjuhet e shëna gollit. Por dhe nuk ka shmuar. E ka marrë Dixon. Dixon, ka marrë Crown. Oh, oh, e ka umër vetë shytjen. Sa të ledhe kishte. E ka qarë zonën, pa e ndaluar as kush. Bakic. E ka pasi aty tek Ivanov. Sakt. Dhe tani ka të uda pushim. Ka marrë pushim sepse Barsi ka shkuar në plus 5. Dhe mbetet 2 minuta 24 sekonda nga kjo. Për faullin e pak më parshëm që nuk u dha. Disa herë prej thot Baletić pasoni poshtë, pasoni tek qendrat. Ndërkohë që Gorea duket nga thën ndroje lojtarin tonë në mbrojtje. Ndërkohë ja kjo gjua. Si duhet e Uta, si duhet nga Lasku këtë 3 pikë, diferencën e Uta tani në 2 pikë. Shohim Bakić e qonë dhe në fund depërtimin. Gati as një depërtim në këtë periodë të tretë nuk është blokuar. Qonë dhe e një të këmë në sot. Vjen Kopes lartë për një më të blokë. Në është ndalot rëmri e pësot Kopesit. E rëmërë së rishë, ka dhe 7 sekonda. Hap jashtë, Gorea, Gjuan. Nuk është shkruar. Në rëmërë të në bedë, në rëmërë skush dhe sa. Në fund është Bakić. Pason, një përka Gorea. Shpejt pasit, e Wilson. E ka shkeru vijen, kështu do tjetë për dymje, për një ka shkruar, e ka marrë në Lasku, ndërkohë që Gorea nuk gjuën Lasku pas të Kopës. Nja dhe këtë topë që bëndë ja se, a thëmë në është ashtë në sëra gollë, dhe kështu i takohë në një Barsia të ju, në sa episode, nga sunë në sunë, të dy skuadrat, të dy gabojnë njësoj, të dy shënoj njësoj, e vërdet ka e kujdi për mirë, po të minus 4, duhet a thyë, 1 minutë mbetën nga periudha e tretë, 52-56. Bakić. Ja dhe pasit e Kivanov. Ndërkohë që ka vjedhur Wilson, 20 vetë drejt fundit. Nuk ka asgjë, thot gjyqtari. Nuk ka asgjë, thot gjyqtari. Ka dashur në fakt, Wilson ka ndaluar vetë. Ja shikoni, ka një të shkelur. Shikoni momentin, duke të ka shkeri momentin e fundit në këtër janë, i grishë Wilsonin, ja, po, absolutisht është faul. Absolutisht është faul. Absolutisht është faul. E ka shkeri, e ka peguar momentin e fundit, në fakt dhe Wilson ka ndaluar vetë që t'ja merë të këtë faul. Mirë, po, ndoshtë e gjithtarë ka menduar njërë të pavull në shpesë. Pa kërëndësi ka, është taj kontakt dhe e ka rëzuar Wilsoni. Duhet jepe Kopes. Regjia në një perfekte. Nga ka dhe në rasin e pak më pashin me 4 përsëritje ndryshme për të kuptuar qarë qëfar ndodhi. Dhe në fakt ku duke shkelura e në këtër janë në dëmë të Wilsoni. Shkri që ndodhë se gjyqtari ka gabuar. Si të qofë, Sulmi i takon edhe njerë në këtë rast, pra Teutës. Ka 4 sekonda për Sulmi i Teutës. Gjise nga këtë periodë 26 sekonda. Kopes. Kopes kjo. Hapa, hapa. Kjo për drejt. Kjo për drejt, gjithari ka hapa. Edhe një momenti, shkojnë në prasë si i bënd të treja hapat në vëndë. Ja, ja momenti, absolutisht është hapën. Shondër, 17 sekundat, 17 sekundat e fundit, 14 ari, kësa periodet të tretë, në pasë mbetën 10 minutës që në fundit. Bakić, pas blokë, fal nga Sjona Goli, është fal i 4 si skuadër, tani për këto 6 sekundat që mbetën nuk duhet gaboj, asi në retarët e të Utës që të shkaktoj faul, sepse jep gjuhetje, pra as faul qëtu në shoqërim.
shohet. 3 sekonda. Bakić deverton, Bakić. Arrin për realizim. E shkohet në plus 6, tashmë Barsia Adiru ka një problem të madh. Në gjithë periodën e tretë nuk ka thyer. Të deri tani ishim për të udhën, fitojmë kopës me 13 pikë, Bisera është me 12 pikë Wills. Ndërko, përsa e përket skuadrës Barsi Atiru me 15 pikë është Abramian. Dhe një ditë mirë, me 15 pikë, me 11 pikë është Ivanov, me 12 pikë është Bakic, me 8 pikë është Dixon. Pra këtë është një ditë mirë për skuadra Kazakë. Ndërko që ka një që pra tani perioda 4, me gjatë, ja këtë, a, shojnë, fësa, hamar, një që shkonë dhe në fundë, kishtë muzita gjuën dhe vetë, se të bërë një kthesë vërtet mirë, po shkon në drejt koshit, po ja dhe një më pas e çuditshme që nuk ka vendosur gjua e vetë, po të pasoj dhe e ka nxjerr kopin jashtë. Pra 58-52 u dheq skuadra kazake. Shkojmë ndërkohë. Ja dhe Tesa Ivanov. Dhe da një vërdet është problem. 9 minuta mbeten, ja përfundimit dhe ka shkuar në plus 8 Barsia Tiru. Ju kujtojmë ndëruar miq që Teura luan edhe të premten, po në të skuadrës, po në Durrës. Shohim Hamati. Lasku. Hamati, Lasku juan, nuk shënon. Parallel në fund. E ka marrë dhe një kazakët. Kujtojmë që Abram, ja, tia dhe 17. Kërkon pushim tani Dauda sepse Barsia Tiru ka shkuar në plus 10. 62 me 52. Pra luhet sërish me skuadrë dy skuadrave këtu, por mes të hënës të prendës pra që luhen me Daudën, Barsia Tiru luhen dhe një ndeshje me Bashkinë e Prizrenit. Ndërsa Teuta duan e datën 16 në Prizren me bashkimin. Nëse në vërë shumë, pikën e ditë të 10. Ullet tani diferenca me 8 pikë. Ja dhe kërë gjuajtje. Nuk e rinë shumë Ivanov. Shumë tani që farë ndryshon të Teuta pas pushimit. Pakën një reagim në mbrojnë e duket. Wilson, nëse në gollin. Jasku që do t'juaj një me një kutë nga dhja fundore dhe ka faul. Ka faul. Dole e në pesë. Në pesë. Shohim me 5 personale, me sa duket Delta shumë Abramian. Êshtë për vetë skuadrë kazake ndoshta problemi më i madhë që a i del, sepse është lojtari shënuese më i mirë i tyre me 7 pikë. Shumë pozitive për Teutën. Dhe Dixon raposa të fundet. Nuk arrin do të ta rikuperoj, vetëm të jetë topin Laskut. Gorea, që të përton, në fund, faul. Faul, në fund. Pra, e mbyllë ndeshin Abramian, me 5 personale. Dhe kjo është vërtet pozitive për të utëm. Nuk e logaritur. Kjo ka luetur një ndeshje mjaft mirë, jo me minutazh të plotë, sepse ka patur personale dhe një zhdashur të ndrohet shpejt. Po me 17 pikë. Në pjesën tjetër fakt më pas ka pak një asist, një interceptim më tjerë, por ka mbi 50% në gjuajtje për 2 pikë dhe 50% në gjuajtje për 3 pikë. Sonda. Rizot. E ka marrë të mundapet kopës. Shohim nëse vjen për mbysja. 7 minuta janë shumë për të bërë gjithë shka. Pasin dhe klasë. Jasu dhe bërton, e qonë në kësep. Gore më pas për njësën a golin, dhe jashtë. Jasu do t'u e në njërë një me një. Ndërko që në fund gjua. Sa, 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 sepse diferenca nga plus 10 tani ka kaluar në plus 5, 62 është në stolin e skuadrës mike. Pesë poshtë dhe me që këtu ndosë në funda i që të duhet apo të lojë është pikërisht Dixon.
Malone. Dhe shkon të Ivanov poshtë. Ose nuk shkon plotësisht siç e kishte menduar ai. Në fakt ja dhe e shohim në sot që shqetësohet pa. Oh, ja të dish. Ka për dy gol gjyqtari, ka shkelur vjen. Ka shkelur vjen, nisot pak në cikla. Në gjithë të dhe shumë në shpjuit dhe rrje dhe shënon s'jel pik, duke ullin të rrje 3 pik diferencë. Bakic, gjuën për 3. Nuk shënon. Në to që, për dhe rjallë, Dixo për 3. Nuk shënon, e ka marrë se la gollë, po në tabel. Në më shumë drejtë, double-double se la gollë. Jasko, vetë në tabel. Nuk arrim të shënon. Në kohë kraun tjetër. Dhe gjyqtari thotë ka hapa. Ka hapa, ka hapa. Dhe i takon të rrugës. 6 minuta, ka shumë. Ka shumë ende. Por, janë momente shumë mire. Shumë një mbrojtjen. E mbrojtjen e Wilsonit që e ka detyruar. Shkaktoj hapa. Edhe Kopes më pasë blokoj gjuajtjen e Ivanovit. Në rëshojnë dhe Wilson. Kopes. Në rëshojnë dhe Lja. Gjuajtjen për 3. Ka ndryshuar sjellje dhe temi të uta gjatë i momenti është më ashtë për mbrojtje, ka fërë sime dhe ka shuar qdo sime që ka patë duke bazuar nga minus 10. Pasit i poshtë, Ivanov e plek i fundi, ka dalë jashtë, është tërbua të ashtë më trajnerit, bashkja të rrë, sa që fundi dhe fundi i fletë të tive. Dhe një top që hum pikërish kapiteni Klimov që ka hum për dhe qëtësi. E ka dhe shpun laske 5 minuta nga fundi. Dhe në Kopes lartë që të të zhvotë. Dhe këtë pasi, te ka i, Kopes është poshtë. Gjuën, sa, kalon të ute në vantaj. Kalon të ute në vantaj dhe një parcial. Te ute ka shkuar 12 pikë, vajsia të ju. E kështu ka kaluar në vantaj dhe në ute 64-62. Dhe do ende nuk shënon, ende nuk shënon, skuadra kazake, topin e ka dhe një, Wilson. Dua një një, e ka lëngu në shënë di, ap jashtë, gjëtë për 3, Ljaskët, për 3, ka shënua. Skuadra për mbërë se plon, ka shkua në plus 5, ishte minus 10, 2 e pushim brënda 3 minutave, shpar, ishë, ardhës, jetë temi dhe spetekilore, 4 minuta, plus 5 të uka, shoj, Bakic, gjuajtja, nuk ka shkuar, se në gove ka marrë që popë, me shpeci Wilson, Gorea, hap jash, se në gove, tek Wilson, edhe një, Gorea, e ka marrë të shkuar, nga vija fundore, pasore aty në rëmurë në mbërës, dhe ka një falë, se aty dhe, ka një falë, aty dhe këtuar dhe kope, si, është falë i tretë, ja dhe një shkonë, është falë i tretë, se shkonë, që atëse periode, ja dhe në këtër rëmurë, pikërisht, ute gen, ka shkëtuar falë, dhe njësë të nga vja fundore, e ka Kopes. Kopes që do apsirë, që nuk e ka, në kohë që kërkonë, gjem, shumë nervos, Kopes, shumë nervos Kopes për rastin e fjallë, në përshin gjithëtari grek, ja dhe një rastin e shonë përsëritur, se si ka ndodhër. Ja pra, një po vepse ka përshëllur gjithëtari, kanë vazhduar për të marrë topin, këmë është ka acaruar pak Kopesin. Ndërko që është dënë gjemë, pra topin të zbutushëm, dhe ky top i takon pikërisht të Utës, sepse në fillim kësa periode e mori një skuadra e bërësi. Shumë i takon të Utës me 7 sekonda. Në ka ju se në gollë. Në rëko, Ljaskë. Ka 2 veta. E ka të vështirë. Në rëko që gjithë parë për shëllenë, sepse ka në rëruar kohë.
kishte vetëm 7 sekonda, në këto 7 sekonda asnjë nuk dëgjuat nga lojtarët e Teutës dhe ka mbaruar koha, është dëgjuar sirena, kështu që mbrojtje mirë pak, shikoni, direkt dhe ka mbaruar koha, ja dhe ajo shenjë që bën Lasku, pra që tek shpatën është, shenjë që bën gjyqtarët e Teutës, kur mbaron në 24 sekonda që një skuadër. Ja dhe gjuaja, për tre, ende nuk ka kosh, e që dishtë që pare nuk ka mbohet në skuadrës Kazake, ka 4 minuta ndoshtë që nuk shënon, dhe këtu në luftën e tabel, luftën e tabel ka fituar me sa duket, Gorea dhe më pas ka një fal, si që topi takon dhe njërë të udës 3 minuta 35 sekonda me plus 5 Teuta dhe ka Sulli. Oh, e ka vjetur, e ka umbu Wilson mesin e fushës. Ndërkohë që vjen dhe koshi parë pas rreth 4 minutash duhet në tërë dhe diçka përse përket personaleve që Teuta duhet ashtu izojë sepse skuadra e Barsika 4 personale tani çdo faull në fushë është gjuajtje. 67-64 Wilson. Popes. Popes, gjuajtja. Nuk ka shkruar. Tarjan. Ato që ka marrë Pakic. Pakic, që të kërkoni valorit, dali lartë për blok. Ka një ndërhyrje me këmë nga Lasku. Dhe topi hynë dhe një nga via ansore. Me 5 minutë që kërë të një për sundi dhe Barsi. Karo kishtë në momentin e këmë, nërko tome në ka Bakic. Ka blok ljarë nga Ivanov, në nga e djata. Bakic, ka të një përbimi, ka, dhe më bëjtës për balë. Ja kanë bjedur, në sena gol, e ka upër në pas, edhe falë, edhe falë. Shojmë, ka ndaluar në tari, në jo, kohëmin, ka në formë një oksigen. Nështë konsiderë, iqën, iqën, është personali tretë, sena golin. Ndërkohë janë dy gjuhet e dhira, pikërisht nga UTG dhe topi nga vija sore po për skuadrën e Barsi, diferenca me 2 pikë. Pra ka vjetur në sëra gollë për në pasë nga unë për topi, aty më pasë ka shakë kërja edhe fallin. Pra 67-66. Shohem dhe shmi nga vija sore me 4 sekonda është i shumë në Barsi. Bakic kaluan vërdet një 4 minuta shpa pik një vë nuk mund vazhdo në shtu dhe një vëndeshës e të një kështë problem që se kanë fluar që nojnë një të gen hapa një takon të utës është hapa nga UTG në listam UTG javë një shkonë që si është njësë dhe pra e ka njësur hapin pa tribuar. Kjo e ka përpër që të shkaktoj hapa 2 minuta nga fundit 67-66 Wilson në pasin qëndër në shkaktoj duar në otës në pasin 2 minuta Kondi Givano Zerish Dixon në dërko Gjuhelian Superian kalon avantaj Barsi 67-68 për 2 mëse për 3 Wilson 69 korrigjohet e 3 pikshi e kalon edhe një në avantaj të një të utën 67-69 sekonda vjevja fantastike kjo me Lasku të një avanton pasit në sëra goli. Ja dhe një moment, është i glevshën pra 70-69, në shumë asë gjerë 1-10 sekonda dhe nga fundin beshës Dixon e një topit e Tarjan, nuk arim nga marrë të më të bëjnë Wilson, njësët Lasku jemi në minutën e fundit
Punë me qëfarë emocioni këtu. Jasku. Gjendartë. Gorea. Wilson bën fintën. Faul. Faul. Do të shkojë tek Vjera. Është shumë pozitive kjo. Duhet ta kishte kërcënuar më shpejt. Ndoshta depërtimin te Uta që të merrte gjëra të tjera. Sepse duke plotuar 5 personale gjatë kësaj periode, pra skuadra e Barsi jep të Utës tani faull në pra jep gjuhën e dia në çdo faull në fushë. Të gjitha ato që nuk e ndjenin zakonisht basketbollin. E ka humbur të parë Wilson. Shohim tani të dytën. Shohim të dytën. Që e shënon. Pra, një nga dyshmon ai me plus 2 tani të Uta, 71-69. Ka kohë, ka shumë kohë, ka 40 sekonda. Spani tre pikë më parë, Hakić. Ne do të shohim vendimin e gjyqtarit, faull antisportiv. Kobes faull antisportiv. Faull antisportiv. Ja shikoni në një momenti. Është për ndaluar kalimin e tij, nuk ka shkuar tek topi. 71-70. E shënon. Barazohet ndeshja. 71-71. 35 sekonda. Kopi nga vija anësore. I takon. Edhe një skuadër si Barsi. Shon. Kopi shkon tek Tërjan. Faul. Faul. Si të gjopë të shfaul i tretë si skuadrë për të utën. Ndërkoj që kujtojmë për Kopes është faul i katërt. A rezikon a ime personale. Arsu si rezikon edhe Lasku. Shojmë, do të afustovi në loj Dixon. Bakic, pas blok. Dhe do pasi e ka vjetë Wilson. Në tim shkon, drejt fundit Wilson. Dytë e Uta. Plus dytë e Uta. 73 me 71. 18 sekonda. Ka nërë po shkë. Dhe në top 18 sekonda. Si ati ru. Të një të gjithë të tomë, sepse emocioni është i madhë. Për top 18 sekonda të fundit. Ja këtë top që hynë e lojë. Në këtë janë. E merë topin Bakic. Bakic, kalon nga e djata, dhe për timin pun. Dhe, shojmë gjuhetja e Dixon. Është që duhet dhe Kopes. 2 sekonda e fiton të Uta. 3 sekonda, shojmë. Dhe ku për fundon, ku për fundon, ku për fundon. 73 me 70. Me sa emocion, 73 me 71. Kondat fundit. Me një top që e zotron në tabelë Kopes e më pas dhe mbyllet me këtë fitore tashmë ku Teuta shkon në 4 fitore, 3 humbje dhe natyrisht që kërkon të gjithës në të transmitim me shumë emocion dhe me fitoren pa tjetër të Teutës. Por ju kujtoj, sërish të premten do të jeni bashkë, kone të Palat Sporti me të përbalje mes këtë dy skuadrave Teuta, Barsia Tiru.